Zotin Lek Negri, ai është kandidati i Partisë Lëvizja për Ndryshim, u dhëhequr nga Josefina Topalli dhe është kandidat për qarkun e Tiranës. Mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma, mirëserdhë gjitha. Faleminderit për ftesën. Lek, ju jeni artist, por ndërkohë ju shohim të angazhuar në politikë dhe aq më tepër me një parti e themeluar ishtazi dhe nga një ish drejtuese funksionare e Partisë Demokratike si Josefina Topalli. Pse pikërisht kjo forcë politike dhe pse zonjën Topalli? Në fakt e vërtet është propozimi dhe ideja për t'ju bashku Lëvizjes për Ndryshim ishte personalisht nga zonja Josefina Topalli. Po? Dhe unë vi nga një familje persekutuar e djathtë dhe si e tillë, zonja Topalli përfaqëson një pjesë pa përlyme të djathtës pastër shqiptare. Dhe pse pikërisht Topalli? Kjo ishte arsyeja kryesore dhe duke parë, nuk jam shumë dakord, them drejtën, për kthesën që ka marrë Partia Demokratike me Lul Bashën në këtë periudhë. Por gjithsesi unë jam tek besoj tek trashëgimia e të një djathte të pastër shqiptare dhe prandaj ishte kënaqësi dhe nder reciprokisht t'i bashkojmë kësaj lëvizje dhe zonjës Josefina Topalli që ka një karrierë është vetë Partia Demokratike. Si mas mendimit tim. Dhe që është provuar në vitet e qeverisjes. Dhe që është provuar, pa tjetër. Dhe spikat si pas jush me vlerat që ju do doni që ti mbështesni dhe ti kultivonit në të ardhme pa me tjetër, forcën që aderoni. Kjo ishte dhe arsyeja kryesore që ju bashkova kësaj alternative tre, që paka shumë njerëzit gjykojnë pse është kaq e re, pse këtë moment, pse nuk ishte moment tjetër. Ose pse jo një forcë tjetër, pse jo një lider tjetër, po. Ishte një moment që duhet vinte pas një periudhe politike që kishim vetëm riciklime, binjakzime në dëm të Shqipërisë, kam përshtypjen. Dhe aktualitetin politik, ndërkohë si e shikoni, keni një emër që flet për një ndryshim dhe që në fakt pretendon të sjell ndryshimin tek. Po, në fakt unë e shoh vendin pa alternativa. Edhe unë nuk e kam menduar ndonjëherë që Lëvizi prej Shqipërisë, më thonë, dhe e vetmi alternativë sipas Lëvizës për Ndryshim, vetë fjali Lëvizja për Ndryshim është një e vetmi alternativë është mundësia që të bëhet një ndryshim thelbësor. Ndoshta duhet të jemi me këmbë tokë, por ndryshimi rrethësor mund të vinë edhe për pak ditë, edhe për një muaj, edhe për një vit, edhe për 2-3 vjet. Por rëndësishme është momenti. Ky ishte momenti i përshtatshëm dhe mëse i duhur për këtë lëvizje ku ka të përfshirë një pjesë intelektualesh, profesoresh, shkencëtaresh, që t'i bashkohen në një të ardhme sallës parlamentit. Dhe për mendimin tim, ku ka gjithsecili ka kreditet e veta në profesionet e tija. Dhe ku ka më mirë se një profesor të flasin fjalën e tij në parlament, duke pas parasysh edhe nivelin e parlamentit që kishim në këto dekada. Dhe që mendoni që skuadra që ka përzgjedhur Josefina Topalli me kandidatët që po shkojnë në këto zgjedhje është e pasuruar me vlera Absolutisht po. Zonja Josefina normalisht është politikanë dhe ka një nuhatje fantastike për njerëzit dhe sidomos kjo gjenerat njerëzish që ka ofruar të kjo lëvizje. Si që thashe dhe më përpara, janë njerëz pa përlyer, s'kanë asnjë lloj korrupsionit të përfshirë në korrupsion, në aferat ndryshme dhe politikë bërjen në Shqipëri. Dhe është një moment që në elektoratin shqiptar, për derës apo trumbetojmë jo korupcionit, të drejtave të shqiptarë, figurat pastra, kjo është një alternativë shumë e pastra dhe me njerëz me kredite absolute. Lek, ju shohim ndërkohë që kryeni edhe takimin, kuadër edhe të fushatës elektorale, cilat janë mesazhet që përcjellni tek zgjedhësit këtu në Tiranë, pasi jeni pjesë e listës për gjarkun e Tiranës? Po, unë kam dalë shpesh këto ditë nëpër Tiranë dhe jo në qytet, në rrethina kam parë
se kam parë aktualitetin se normalisht jam pjesë e këtij qytetit 30 vjet, 40 vjet dhe I di problematikat, kam takuar njerëz, njerëzit faktikisht kanë pak frikë. Nuk e di nga I bëron kjo frikë, po duket dukshëm që është një frikë, nuk kanë mundësi të flasim. Më duket sikur jemi kthyer 1944. Mm-hmm. Kena ato ndryshime në sistem. Frika që mbi zotron. Friga kanë të humin vendin e punës. Janë presion, kanë probleme tek bizneset, po ashtu kanë probleme me pjesën e ekonomisë, pjesën e kupton këto. Por që alternativa juaj me cilën ju I prezantoheni është konkretisht ka një program kjo forcë politike. Po ka një program patjetër dhe normalisht siç e ka thënë edhe zonja Topalli, ne nuk ofrojmë para. Ne nuk jena parti klientaliste. Ne na parti nuk ofrojmë vende pune. Ne ofrojmë ndryshimin në bazë të figurave, personaliteteve që përfaqëson gjithë secili në profesionet e tyre. Dhe përveç shumë programeve të ndryshme të partive tjera, që pothuajse janë njësoj mund të ndryshojnë 5% dhe tyre, pjesa jonë është fokusuar tek rinia, tek pjesa ekonomisë me ekspertët që janë afruar partisë tonë, dhe kemi përshtypjen që mund të jemi një faktor I rëndësishëm për një qeveri jo monopol. Kur thoni faktor, do të thotë që në rast zgjedhje se një X apo Y force politike, mbase do të ke nevojë për mandatet tuaj dhe mund të jeni pjesë e qeverisjes, këtë po thonë? Patjetër që po. Kam përshtypjen ne normalisht pritshmëritë dhe feedback-un ne kena pozitiv tek njerëzit. E përkthyer në mandate po, sa? Në lidhje me pritshmëritë që flisni. E përkthyer në mandate nuk mund të parashikohet. Nuk mund të parashikoj sepse nuk kemi pas më përpara precedent të tillë që kemi qenë pjesë e një fushate dhe një fushatë politike dhe të konkurrojmë dhe të dimë ku jemi, ku kemi qenë dhe ku jemi. Por feedback-u është pozitiv, I takon në elektoratit dhe pjesës dërmuese të këtij elektorati që të vlerësojnë. Do vlerësojnë. Për zonjën Stopalli ta marrë një mandat, sa mund të pretendoni dhe në cilin qark, për shembull, nëse keni ndonjë ide të qartë. Tash pritshmëritë të ju a thash edhe janë pozitive. Mund t'ja lëmë me elektoratit. Jo, tash mund të na zbuloni diçka nëse do ta kishe të sigurt, por gjithsesi mbetet për të parë. Sigurt nuk ka si gjatë sigurt, ka rëndësi ka që të puna që po bëhet është kolosale dhe që ka një ndikim ballë për ballë me elektoratin, me njerëzit dhe të mos jetë kjo pjesë monopolit që po na torturon këto vite. Lek, ju në fakt jeni një republik, e ndërsa jeni dhe artist. Të kemi parë shpesh në fakt artistët përfshihen jo vetëm në parti politike, por dhe në fushat elektorale në këto kohë, sikur se kemi parë në fushën e artistëve këngëtar apo të aktorëve, qoftë edhe të muzikantëve në kohët e fundit. Si është, jesh një herë është artist, por edhe të mendosh për politikë dhe që të kesh një devocion pse ju përcjell një ndryshim ashtu sikur se aderon partia juaj? E qartë, ka pas shumë prurje në përgjithësi në bazë të gjërë të artistëve dhe dikush i ka përdorë për mirë dhe normalisht artisti përgjithësi politika, muzika në politikë varet se si do funksionojë, si do futet, do jetë thjesht mbështetës, të bëjnë 2-3 koncerte, apo do jesh kandidat, do konkurrosh se shumica e shumë nga suporti I partive, I këngëtarëve dhe artistave janë pjesë e suportit, nuk shumë pak janë kandidat. Tek partia jonë, janë disa kandidat që janë artista, kanë kontribu shumë në artin dhe kulturën shqiptare. Dhe shkrimtar, dhe ku du të theksoj që edhe 50% e kandidatëve të partisë tonë janë edhe femra, është dhe një mundësi shumë e madhe
gjinisë femërore. Dhe pjesa e artistit, edhe Domenico Modugno, një këngëtar italian i famshëm, është përfshirë në Partinë Radikale në 1987 dhe është i afruar, dhe ai ishte shumë i famshëm në atë kohë dhe ndoshta kishte përplasjet me politikën, si mund përdoret një artist në politikë, por ishte një njeri që e donte populli. Dhe kontribuoi, para sa kontribuoi atje, pse mos kontribuojmë edhe na, përderisa ai na njerëz publik, njerëz që japim vlerë atë sa japim. Dhe kush më mirë se sa një artist mund të shprehë dhe shpëlos mbase edhe patjetër, e thash pak më parë, janë kush më mirë se një artist, një profesor, një shkencëtar ka mënyrën e vet se mund të flasë, mund projekt, mund të propozojë një ligj, një projekt ligj. Këto ka nevojë Shqipëria. Lek, ju me bindje jeni i djathtë dhe se jo në Partinë Demokratike. E në vizuam pak më herët që ju të rreq figurë e zonjës Topalli, aq më tepër që patët edhe një propozim për të ndalur pak tek ajo se çfarë ndodh aktualisht me Partinë Demokratike, me largimin e shumë figurave në fakt që mund të kenë qenë themeluese të asaj force politike dhe që nuk i shohim përfaqësuar. Po në fakt Partia Demokratike ka pas një hegemoni në fakt në rrallë të saj duke përjashtu pa të drejtë mendimin tem dhe absolut, shumë figurat themeluese të pastra, pa korruptume, nga gjiri saj. Po. Zonja Topalli, Patozi, e shumë tjerë. Kam përshtypjen në partijet... Qëpa nuk funksionon, me ndoni ju? Është qështje lideri, është qështje vizioni, është qështje taktikash, mekanismash? Po, është një loj, është një loj diktaturë, kam përshtypjen. Pavarësisht me çfarë shfaqet zoti Basha në media, normalisht me median ai i sulmon në krahun tjetër. I sulmon, si i sulmon? Thotë ose dërgoj një bazuka ose abstenoni, mos shkoni ose bojkotoni emisionet. Kështu që është një autokraci, thoni ju që ndodh autokraci patjetër. Sa force politike që nuk e prokrani dhe nuk e prokra. Unë thash në fillim që zonja Topalli është vetë Partia Demokratike, është pjesë e saj. Arritjet e Partisë Demokratike janë pjesë e zonjës Topalli. Është një pjesë e papërlyme e djathës pasë shqiptare. Dhe unë kërkoj këtë djathë pasë shqiptare e shoftë kjo lvizje për ndryshim, ku janë shumica njerëz të shkollum me binje djatha, absolutisht djathas. Janë pjesë elektoratit të djathë, po thoni të Partisë Demokratike, kryesisht, a e ta që ju pretendoni t'ju mbështesin? Ne nuk kemi mesazhe për çadë dhe sundane, ne kemi elektoratin tonë, njerëzit e pakënaqur nga të dyja palët, ne nuk i marrim njerëj. Strategjia e Partisë Demokratike ishte që partia lvizja për ndryshim, po na merr votat dhe po i çon majtas. Absolutisht jo, e pa vërtet. Partia Demokratike është vetë Josefina Topalli. Dhe që po funksiononi në bazë partisë tuaj, edhe nuk keni të lloj strategjie. Ndoshta do ta shohim shumë shpejt një reagim të sovranit popull te kjo parti dhe parti tjera të djathta. E qartë. Lek, si ju duket gara për Tiranën, keni përballë forca më dha, politike që vinë me një potencial edhe ato, si që pretendojnë figurave të tyre, një konsiderat, një këndvështrim, një vlerësim për kundërshtarën? Po, të shi për kundërshtarën, në është ta unë nuk mund të flasë me detaje, po kam mendimin se sovrani mund të japin verdiktin e vetë të kundërshtarët politikë. Ato mund të zgjidhin. Unë nuk e shofë të arsyshme të gjykoj kundërshtarë. Vinë me figurat konsumuara, vinë me figurat të reja, Pa tjetër, unë ka mendimet e mija, por ju thash, është pjesë që mund të amendoj vetëm popullë, vetëm sovrani ka drejt që të shojnë kush është figura me drejt për momentin, që ofse ka nevoj për ndryshim, nga të dyja palet. Ndërko, nëse Partia Socialiste shpallet fituese këtyre zgjedhjeve, por që mund të ketë nevojë për partinë tuaj për të bërë qeverisje nesër. Mendoni se zonja Topalli do të jetë pjesë e kësaj qeverisje?
ashtu sikurse ju pyes edhe për Partinë Demokratike. Pyetje tamam politike, që mund t'i përgjigjet zonja Topalli si kryetare e kësaj partie, por nuk më hon drejtën të jap edhe unë mendimin tim. Normalisht, përderisa jena një parti e djathtë e pastër, nuk mund të bashkëpunoj me një kryetar, me një kryeministër siç është aktual. Kauza është të përmysim të tre këto kryetarë që janë Basha, Meta dhe kryeministri Rama dhe IPS-s. Kështu që kam përshtymin se do jetë një, në kjo se do jetë mundësia për të bërë një qeveri, pa këto figura kryeministër. E qartë, ndër koleg, kemi një lloj zhurmë, le ta themi kështu, për ndonjë bashkëqeverisje të mundshme mbase me SPS-s dhe PD-s, sepse ftesat janë hedhur, ofertat po ashtu. Kemi këndvështrime ndryshme, qendrime pro dhe kundër këtyre, por kemi edhe qendrime kategorike dhe radikale. Kemi një president i cili normalisht duhet të qëndrojë mbi palët. Zhvillimet më të fundit politike, si i keni parë dhe në këndvështrimin tuaj pse po ndodhin? Po, më duken artifice gjitha këto pjesë, këto mesazhe në distancë të dy kryetarëve, dhe besoj se ata të dy të paktën po shprehen kështu, ata të dy liderët, ato e kanë treguar, Basha dhe Rama e kanë treguar veten që kanë pas bashkëpunime, dhe normalisht kryetari opozitës, që nuk është as opozitë sepse i braktisi gjitha institucionet publike dhe shtetërore, ja la të gjitha pushtetit aktual. Unë kam përshtypjen se po dalte pjesa e presidentit, presidenti është një fjalë e madhe. Dhe presidenti duhet të marrë në pozicionet e veta ose mos të marrë daljen partiak. Duket që shpreha me qetësi dhe dashuri nuk e shoh pak te presidenti. Më duket më tepër dashuri se sa qetësi, nuk shoh shumë qetësi. Vjen keq për këtë, po se është presidenti i jonë, dhe në qoftë se do jetë një bashkëpunim PD, një koalicion PD-PS, mendoj populli do të thonë fjalën e vet, pastaj nuk e di si mund të reagojnë populli. Po marrveshje ndërkohë që kanë bërë partitë e vogla të djathta me Partinë Demokratike, por edhe një post marrveshje që do të ketë PD-ja me Lëvizjen Socialiste për Integrim, ndërsa kishte thënë Zoti Basha që kur një bashkim me LSI-n, si e shikon? Po, të shi vetëm, kjo është pjesë e politikës shqiptare, pra ne është vetëm një jetë e riciklim. Nuk është e mëralqme që një partijet djathë e përfaqësuar nga Partia Demokratike dhe me minorancat e saja vetëm për një karrige dhe një për vende ministrore, të arrijë të bëjë një koalicion dhe një marrëveshje në fund të zgjedhjeve. Dhe çfarë morali do japim, çfarë morali do të japin elektoratit vetë Zoti Basha, që unë jam me partinë Lëvizja LSI. Unë nuk e shof të mëraq me këtë pjesë. Jemi 5 ditë për para zgjedhjeve, ka një klim në dukje në fakt tensionuar, shumë e shohin edhe të qetë, si pas jush, si do të shkojë deri më datën e zgjedhjeve? Po, normalisht ka pas disa ngacmime të ndryshme. Që prej fillimit fushatës, që prej fillimit fushatës, dhe normalisht në mos liderit, kandidate për deputet, që kanë arrit me ba disa probleme, kanë shkaktu diska probleme si pjesa Elbasanit, në Elbasan dhe në Kavaj me Sadion, janë pjesë që janë të ngritura të frëmzume prej vetë kandidatëve të partive të ndryshme. Dhe kjo pjesa në gjare që ndodhi brëm Kavaj më duket rrit artificiale, më duket si e se disur. Nërë kolegë, jeni shtati në listën e partisë që prezenton Lëvizja për Ndryshim e kryesuar nga zonja Topalli. Pse votuesi dhe zgjedhësi duhet ju votojnë ju
më 25 prill ju personalisht dhe partinë e zonjës Topalli, sepse kërkohet vot për partinë dhe vot për kandidatin. Po, po vota për partinë është kryesore patjetër. Për kandidatin pastaj njerëzit do shohin që Lek Negri nuk është si një artist, një person publik, nuk është se është politika, nuk është streha fundit e Lek Negri. Dhe në kjo se do përfaqësoj një njerëz me vlera dhe moral në këtë parlament, besoj që mund të më votojnë mu dhe zonja Josefina për ato cilësi që i ka dhe i zotron prej vitesh në politikën shqiptare. Besoj se elektorati këtë vit, po nuk reagoj këtë vit, nuk do reagojnë ma. Kjo është... I bëni ftes nërko që t'ju votojnë në 25 prill? Unë i bëj ftes, pa tjetër, të votojnë ndryshimin, lëvizën për ndryshim, në numërin 11, dhe të djathën e pasër shqiptare, jo të majtën, asë djathën e rem. Faleminderit shumë. Okej, faleminderit juve. Ishim me zotin Lek Negri, është kandidati i Partisë Lëvizja për ndryshim, rendituri i shtati për qarkun e Tiranës, ndërsa kjo forcë politike udhëhiqet nga zonja Topalli. Ka një hapësirë të shkurtër publicitare në vim, rikthehemi pas pak, mos u largoni.